Jo që largohen prej pushtetit, për shkojnë burg. Mërfon e administrat. Sepse, qytetarët e Kosovës, ja kanë dhënë votën dhe besojnë, se atje ka një qeveri që është e pjekur. Kur të merë vendim qeverin, a këtë popë, e studiet e konë flakë që të studiet e juja, që ka dëshëndonë në imë që aty. Ka qenë apel me mështetë vendimin e qeverisë, a ka qenë kështu. Leni opozita, që da duhet me kotonë mështetit kërministrit, se po flitë për Kosovën, se kërministrit atë vojnë amëntonin, se nëse ndodhë atje dhe shka në gjithë e mi mrapa vendimit kërministrit, dhe shka ndodhë? Masë janë jo, dhe kërministrit atë, që ato që e këmë pasë morë një farë vendimi, pa lullë informatë e këmë morë, kisha gabu. Po atë që ka mëjtë me shku njerës, atë që ka mëjtë me shku teritore, atë që kemi pasë, kemi dame diplomatiket, që bëse ka nami pullë, pa konsiderushme, ku shqep logari për to? Qëka ke bëju? Ju e kënifi policin, e kënifi shërbimet, e kënifi kretë sistemin tonë siguris, e kënifi dhe kënifi ata bashkëpunëtorët të rrethit. Dhe më thona, kemi një kriminalistit pa informuar, që merë vendime radikale, të rëndësishme, jetike për vendin, që më ka në vendim këtë s'ko gale. Mune dhe me ndohet me tikë në jo. Po këtë vendimi rëndësishme është. Dhe del, dhe i thët një gazete, së ku që thamë prestigjuze, dhe që tu e kompoj që të vendim, pse, për çka? Për çka e bënë këto? Për shkak se, dhe me thonë, nuk gabaj, po informatën ku pas gabume. Të ngojë ti. Kjo e pytje që e bëti, jo? I këthena pytjes veç të jasë qëroj një gjevdete e përmendi që ma vonë është duk kjo pjesë. A kështu t'i qka ishte? Ja, nuk është duk. E di. Nga faset kështu zyrtarë. Po, qartë. Këmë një kemë zyrtarë. Veç është nësë është të mund shme t'lidhe tableti me dolje. Ka shpjegim për këtë punë. Autori i intervistës është Michael Martens, i cili thot që shtetet e bashkuara i kanë kapacitetet ma mdoja të inteligencës të shërbimit sekret. Në bot kanë ambasada shumë të mdojnë Prishtinë në Shkupën Sarajevë plus Bonstili, edhe nuk punojnë veç diplomatët aty. Nëse për audiencën Gjermane thuhet që ambasada Amerikane mund të ketë ma shumë informata se sa vendi Nikoqirë, për Gjermanin kjo nuk është lajmë. Thët, me që kjo ndodhë tërë kohën, pak jam i befasuar që në Kosovë që në kanë ndryshe, për ndryshe, pohën që Zotri Kurti e ka dhenë deklaratën gjatë një interviste të incizuar, edhe më vonë e ka autorizu publikimin e soj me që transkriptin kjoja ka dorzu kabinetit të Kurtit, dhe kanë folë për çështjet e cilat kanë mundur të jenë sensitive, por jo pjesa për ambasadorin, mirë po, për shkak se Kosova nuk është fort teme madhe. Në Gjermani, kjo pjesë më pas kur është publiku në Frankfurter Allgemeine ka rohë dhe nuk ka teori konspirative për këtë punë që ndronë mrapa deklaratës edhe e ka transkriptin që kjo shpjegimi pëse më pas nuk e kjo. Për kush nuk pëjë diskuton që shtetë në bashkuat Amerikës kanë akrasimisht më tëj për informacion, me të tregu punën kush pëjë deklaratë. Edhe diri sa ne kemi qene për studiët televizive dhe diri sa ta shiemi, aty ka forcat rëndit sigurisë të cilë të kërdesën për shtetin tonë dhe une pavarësisht që mundet më qenë informata pakratësimisht më pasakt, dhejmi, në raport me një informatë që mundet vjen nga shërbime dhe shtetë bashkuat e Amerikës, me gjithat e ti e ke, ati informatë që në e ke. Dakor, dhjemë, me shmi, në gërë një dhjemë, këtu a maru shtetë, këtu ka shtetë, këptani një... Në veri s'ke shpasë shtetë, në veri nuk e shpasë shtetë. Ka posë gjithë nga mu. Në veri jo. Gërë, ta shtatë amë në ty flasëm. Tash nuk ka shtetë. Shqeqani, shërbime tona edhe janë të ngritra, edhe ndërtojnë e bashkëpunojnë me që ato që jemë të punë me miqë tanë. Nuk ka informacion që se kanë shërbime tona. Si do mësë këmë dhe fjallë për teritorin tonë. Mësërani, shërbime tona kanë marë lavdata për bashkëpunim e kooperim ju për deni për plasë rasin Izraelit e shumë tjera. Edhe ata e dinë. Nëse diçka këtu a ndërtu si duhet, e apo nuk farë të investuar është në sistemin e sigurisë, në FSK, në polici e në shërbimin tonë. Partnerët tanë të qërështja sigurisë janë e vazhdimisht konsultohen me ata që duhet më konsultohen.